Ina, njëra nga banoret e këtij edicioni të Big Brother VIP Albania 5, është vënë së fundmi në qendër të vëmendjes. Në rrjetet sociale po qarkullon me shpejtësi një foto e vjetër e saj, e cila ka shkaktuar habi të madhe, madje ndjekësit e shohin si me ndryshime rrënjësore. Në imazhin që krahason të shkuarën me të tashmen, Ina shfaqet thuajse e panjohur, edhe pse duhet thënë që cilësia e fotografisë është ndryshe, ashtu si edhe grimi. Nuk kanë munguar as deklaratat se tiparet e saj në foto të vjetër ndryshojnë dukshëm nga imazhi i kuruar që ajo prezanton sot në ekran. Komentuesit në rrjetet sociale kanë vënë në dukje ndryshime të mundshme në pamjen e saj. Krejt këto reagime nga fansat vijnë shkaku i Inës, që e komentoi dhe e vuri në dyshim dukjen e Brikenës, banore edhe kjo e Big Brother VIP Albania 5.